Ulza është nga atraksionet turistike që po merë zhvillim nga viti në vit. Turist nga gjithë Shqipëria dhe jo vetëm, vizitojnë çdo ditë këtë perlë natyrore. Peisazhi fantastik, ushqimet bio, peshku i liçenit, freskia e pemëve, por dhe risia e këtij viti, shfrytëzimi i liçenit për të bërë plazh, janë gjithçka që duhet për të kaluar orët e nxehta. Një shëtitje me varkë apo skaf është një tjetër mundësi që mund të shijosh teksa ndodhesh në Ulz. Fatjon Xhafa ka udhëtuar bashkë me familjen e tij nga Bulqiza. Unë vi nga Bulqiza dhe Ulza ka pasur shumë ndryshime këto vitet e fundit. Është një ndër plazhet më të mira për fëmijë momentalisht. Më pyesin shpesh herë sepse postojmë në rrjetet sociale edhe pyesin ku është ky vend që nuk e kemi eksploruar akoma. Po ashtu, për të shijuar peisazhin liçenor, ka ardhur së bashku me familjen nga Tirana edhe Era. Kemi ardhur të bëjmë ca pushime ndryshe këtu në Ulës edhe kemi ardhur këtu të bëjmë plazh. Është vendi që nuk kam shumë zhurmë, kënaqemi, lozim. Leonard Darbri, i cili është menaxher në një nga restorantet e zonës, thotë se numri i vizitorëve ka ardhur në rritje fal investimeve. Sa po ka fillu sezoni dhe ka goxha rritje të klientëve dhe kryesisht dhe të huaj. Tu gjen qetësin në radhë par, ambienti shumë i bukur, ajri pastër, zona është një zonë shumë e bukur, shumë mikprice dhe gatimet janë tradicionale. Ulza ndodhet vetëm 70 km larg nga Tirana dhe mund të shkohet për rreth një orë.